Ka ndërruar jetë në moshën 82 vjeçare aktori i njohur i teatrit dhe kinematografisë shqiptare Fitim Makashi, i lindur më 20 prill 1944 në Gjirokastër. Ai kreu studimet për aktrim në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë dhe për vite me radhë u angazhua në Teatrin Popullor. Në skenë interpretoi dhjetra role në drama dhe komedi, ku u vlerësua për seriozitetin, natyrshmërinë dhe përkushtimin profesional. Makashi la gjurmë të pashlyeshme edhe në kinematografinë shqiptare, me interpretime që nga fundi i viteve 60 deri në fillim të viteve 90. Ai u shfaq në filma si Dueli i heshtur, Prita, Njësiti gueril, Ndërgjegja, Në fillim të verës, Ilegalët, Intendenti, Gjurmë në kaltërsi, Tre njerëz me guna, Shpella e piratëve dhe Vdekja e kalit. Interpretimet e tij u dalluan për karakter të fortë dhe prani të veçantë artistike, duke e bërë pjesë të rëndësishme të brezit që ndërtoi identitetin e kinemasë shqiptare. Përveç karrierës si aktor, Fitim Makashi kontribuoi edhe si pedagog, duke ndihmuar në formimin e brezave të rinj të artistëve shqiptarë. Stili i tij artistik karakterizohej nga thellësia emocionale dhe interpretimi i natyrshëm, që i jepte çdo roli një dimension të veçantë shprehës. Fitim Makashi është babai i artistit Redon Makashi, ndërsa trashëgimia e tij artistike mbetet pjesë e rëndësishme e kujtesës kulturore kombëtare.